Debat i ashpër mes banorëve të Big Brother VIP Albania 5. Anxhelo dhe Mali kanë pasur disa debate dhe përplasje gjatë ditëve të fundit në shtëpi. Në klipin e dhënë gjatë prime-it të fundit u pa që debati u nis nga një plan i Anxhelos ndërsa Mal e cilësoi këtë të fundit si një i mbijetuar në shtëpi. Pjesë nga diskutimi. Mali, Anxhelos i kam thënë që në fillim nuk kam besim te ti, është këtu vetëm për të mbijetuar. Anxhelo, Mali është i dashuruar me mua. Sa i takon klipit jam shumë i lumtur që gjithsecili të mendojë si të dojë, kjo është strategjia ime. Miri, E kam besimin 100% te Anxhelo. Stenaldo, Anxhelo është një çun inteligjent. Besoj që kjo lojë nuk ka nevojë për strategji kaq të thella. Unë besoj që ta vendosësh sinqeritetin si peshore vlen më shumë për të ecur para. Mali, Ai e shet karakterin për të ndenjur një javë më shumë këtu. Stenaldo, Anxhelos i pëlqen të jetë strateg. Anxhelo, Më mirë mos të jem fare në klip se sa të jem si fëmijë 5 vjeç. Mali, Nuk kam pikë respekti për ty sepse ti e shet karakterin. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.